Ndjava sportive kulmon me procesin e të hënës në Top Channel. Futbolli shqiptar, kampionatet më të bukura të Evropës, golat më të bukur, kuriozitete, debate mbi ndeshjet më të rëndësishme, analizën e opinionistëve më të mirë dhe të ftuarve të ndryshëm. Me Edi Manushin dhe Marina Vjollcën në pasqyrimin më të këndshëm të fundjavës sportive. Procesi sportiv, aty ku sporti duket më i bukur. Sonte, ora 22:45 në Top Channel. Shërbimit Dua Kredi, ju mund të aplikoni dhe të merrni aprovimin e kredisë direkt nga telefoni, pa qenë nevoja të vini në bank. Kurseni kohën tuaj dhe lidhuni me ne me telefon, email, chat apo aplikim online. Dua Kredi, nga Union Bank, banka që ju përgjigjet. E mora ti dyqani poshtë shtëpia. Të ka zënë ndonjëherë syri shpejtësi 8 megabit për sekond për vetëm 999 lek? Tani po, me Alp Telekom, merr super internet 8 megabit për sekond pa limit, instalim me modem falas për vetëm 999 lek në muaj. Mos u mendo më gjatë. Një ofertë të tillë nuk do ta shohësh dot dy herë. Me traditën udhëtojmë për para. Me entuziasm kulumtojmë botën. Jetojmë me Fruktal, gjithmonë besnik ndaj të mirave. Fruktal, në bashkëpunim me natyrën.